Të rinjtë do të jenë në fokus gjatë mandatit të tretë qeverisës. Kështu është shprehur drejtuesi politik i qarkut korç Niko Peleshi gjatë takimit me të rinjtë të zhvilluar në stadiumin Skënderbeu. Sipas Peleshit, këtë mandat do të përqendrojnë tek inovacioni, si një fushë që do të sigurojë dhe ofrojë mundësi punësimi për mijëra të rinj. Gjithashtu, kandidati për deputet i qarkut të Korçës u shpreh se inovacioni është një mundësi pafund sepse është një treg që nuk ka konkurrencë. Katërvjeçari i ardhshëm është një segment në rrugtimin tonë. Një rrugtim në ngjitje, jo një rrugtim horizontal. E në këtë segment, ne do të bëjmë bashkë rrugën më të bukur, sepse është rruga e mundësive të rinjve. Sot nuk jemi në Korçën e 2007-s. Sot nuk flasim për kanalizime, për gropa në bulevard, për mungesën e një qendre sportive, apo të një teatri, apo të një muzeumi, të një zone këmësore, të një pazari, apo të një qendre historike të rivitalizuar. Sot i kemi të gjitha ato. Por sot na mungojnë disa gjëra të tjera. Na mungojnë mundësit për të punësuar në të gjitha profesionet për të cilat jemi shkolluar apo jemi trajnuar. Mi bazën e projekteve të Korçës ku dua të jetoj, ne lindëm një sektor të ri, që është sektori turizmit. Gjithçka bëhet në funksion ekonomin, në funksion të saj. Do të ecim së bashku duke hapur fronte të reja. Si që apëm turizmin, do të apim inovacionin. Inovacionin është një mundësi pa fund. Një mundësi pa fund, sepse është një treg që nuk ka konkurencë. Bashkia dhe Partia Socialiste është një portë e hapur. Është një portë e hapur për gjithë ata që duan të kontribuojnë më shumë se sa vetja. Oferta ime për ju sot është të bëhemi bashkë, të votojmë Partinë Socialiste në 25 prill,